Gjykata e Afirit ka caktuar arrest me burg për Dan Hutrën dhe tre të tjerë, pasi tentuan të arratisen nga qelia. Ndërkohë, mësohet se në sallën e gjyqit, Dan Hutra mohon se ka organizuar një plan për të arratisur nga burgu. Para togave të zeza, vrasi i tri grave tha se është thurur një komplot ndaj tij. S'kam dashur të arratisem, burgjet po më akuzojnë kot, mësohet të ketë deklaruar ai. Nga ana tjetër, tre të paraburgosurit e tjerë, të përfshirë në tentativen e arratisjes nga burgu i Fierit, kanë deklaruar se ishin nën presionin e Hutrës dhe nga frika vendosën të ndihmonin në planin për t'u arratisur. Ishim nën presionin e Hutrës, ai na kërkoi planin që ta arratiseshim. Kishim një qeli për Balti dhe kishim frikë, thanë ata. Kush është Dan Hutra? Dan Hutra është një njeri i njohur për drejtsinë shqiptare. Ai ka një sketë të pasur kriminale ku përfshihen vepra të ndryshme penale. Për përdunim, pengmarje, vrasje e dy tentativa të buq me arratisje, sherret në burg, vjedhjen në total 20 vite histori kriminale. Autori i ngjarjeve, Dan Hutra, është person me precedent të theksuar kriminal, i dënuar në vitin 2003 me 2 vjet burgim, për veprën penale heqja palishme e liris, i dënuar në vitin 2009 me 16 vjet burgim për vrasje me paramendim. Në vitin 2021 është arrestuar për vjedhje banesash nga DVP Durrës dhe po në vitin 2002 është arrestuar po nga DVP Durrës për tentativë vjedhjesh banesash. Gjithashtu në 16 qershor 2022 është arrestuar nga strukturët e drejtorisë vendore të policisë Tiranë për dhunë në familje, ushtruar ndaj ish-bashkëtuesës Elena Hysa dhe ka dalë nga burgu më 16 shkurt 2023. Më 1 mars ai ekzekutoi 3 gra dhe plagosi 3 të tjera. Skema se si ndodhën vrasjet. Në orën 12:15 minuta, autori Dan Hutra në rrugën Teodor Keko, në afërsi të mbikalimit të pallatit me shigjeta, ka plagosur me thik Mariana Gurakuqin, 40 vjeç, banuese në Astir. Menjëherë pas kësaj ngjarje, autori është larguar me automjetin tip Benz me targa AA531UK, të cilin e kishte marrë me qira dhe rreth orës 12:35 minuta ka shkuar në rrugën Rustem Haklaj në Kodër Kamës tek banesa e ish-bashkëtuesës së tij. Dan Hutra ka plagosur me armë zjarri shtetaset Elena Hysa 35 vjeç dhe Kujtime Hysa 60 vjeç, ish bashkëtuesja e tij dhe nëna e saj, dhe ka vrarë me armë zjarri Mevlute Hysën 30 vjeç, motra ish bashkëtuesës së tij, dhe Hasime Dafkun 30 vjeç, e fejuara e vëllait të ish bashkëtuesës. Pas kësaj ngjarje, autori ka lëvizur në drejtim të rrugës Abdyl Elmazi, në rrugën e Arbrit, ka vijuar në rrugën Beslidhja në Bathore dhe rreth orës 12:48 minuta ka ndaluar te banesa e familjes Kurti, ku ka vrarë me armë zjarri shtetasen Etleva Kurti, 31 vjeç.